Si mendoni, si mund të ruhet koncepti kombit me këto tradita, kultur, gju dhe gjithçka tjetër? Si mund të bëhet kjo platform e prekshme dhe si mund të bëhet kjo platform e realizueshme? Atëherë, ne mendojmë që kjo psemi ka të ndisë në këtë situatë është faj shumë i qeveritarëve tanë, si në Kosovë, ashtu dhe në Shqipëri, sepse ju jeni dëshmitar që Kosova në 10 vitet e fundit është në fund të tabeles me vlerat arsimore të fëmijëve. Dhe do më thonë është dështim i Ministrisë Arsimit në Kosovë, po edhe në Shqipëri, sepse në kohën ne kur ishim të okupuar në Jugoslavi, ne kemi mësuar më shumë për kulturën tonë kombëtare shqiptare, se sa sot kur jemi të lirë. Dhe ne kemi qenë atër të brumosur me njohërit për rilindasit tanë, për luftën rezistencën Skënderbejt, për këngritjet e ilirëve, e kështu më radhë, kur se tani të gjitha ato në mohohen dhe mësuesit tanë, profesorët tanë, akademikët tanë, i binden mësuesëve të fesë, muslimonët që në Hëxhallart, ata fjala hoqë do me thonë mësus. Dhe tani shkoj profesor ta dhe ndëgjojnë ligjerime fetare që është drejtë e tyne, por në momentin që dikush thot nuk është asgjë simbolion flamuri, nuk është asgjë Skënderbeu. Rezoni po rezikohet laiciteti i institucionëve arsimore? Ata, laiciteti është reziku, absolutisht është reziku, sepse unë nuk jam kundër dhe jam, përo që kanë faltore edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, ku ata mund t'i praktikojnë rritet fetare, por jo të praktikohet tash rritet fetare në prostitucionet shtetënore. Që është më tragjike, në orë të mësimit të shkollave tona, fillore dhe të mesme, arsimtarët në kohën e faljes së namazit i marrin nxënësit dhe shkojnë në sallë të edukatës fizike dhe mësuesi i cili ka për obligim t'i mësoj gjuhën shqipe, ajo u fal namazin në shkolla. Nuk jemi na kundër faljes, po shkon xhamia aty ku është vendi i faljes, jo në shkolla, sepse tani më po rrezikohet pjesa e kulturës tonë kombëtare. Dhe vend që të mësuat atë Naim Froshti, të mësuat Migjeni, Filip Shiroka, Ismail Kadare, e kështu të radhë, me radhë, aty tani predikohen rite fetare, spjegime fetare, që nuk jemi kundër, po i kanë venat ku do të bëjnë ato. Dhe në këtë mënyrë, ne konsiderojmë që përna rizikohet lajtiteti i shtetit tonë. Dhe ata ne të praktikojnë finë, dere sa mësë ma rizikojnë mu qenjën kombëtare. Gjithë shka e kanë të lejume. Atëre, si mendoni, si është roli i shtetit në këtë rast, sepse është shteti që duhet të mbroj lajtitetin e shkollave, pikë së pari. Absolutisht. Dhe aty duhet shëmbull drejtorët e shkollave, kujdestarët e klasëve, po edhe inspektorët e shkollave duhet të merren me këtë çështje dhe t'ju thojë njerëzve që kjo është objekt për shkollën, për kulturën e kështu me radhë. Kurse ja ku i keni faltoret të cilat jo garanton shteti, jo mundson shteti, dhe kurkush nuk po ja ndalën, bile për kundrazi shpesh edhe i ndihmojnë për realizim, gjë që nuk jam kundër dhe nuk isha me qenë kundër, sepse edhe vetë vinë ka një familje, praktikimet besimit, por duhet ruajtur laiciteti, thoni ju. Si mendoni, pse jemi në këtë, pse ka arritur deri këtu? Ka një investim shumë të madh për ta kthyer këtë popullsi në një popullsi radikale, thoni ju, apo është varësia ekonomike? Sepse po ta vinë re investimet, le të themi, nga bota myslimane në vëndet si Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, janë të shumëta. Kjo është një platformë që nga ndërtimi objekteve të kultit e deri tek... Kjo është një platformë, ndoshta profesori mund të shpjegoj më mirë, që nga Vasa Qubrilovici, i cili dikur në shekullën e 17, ka hartu platformë për çfarosjen e kombit shqiptar, dhe atë forcën kryesore për shkomtarizimin e ka orientu për mes ndikimit të fesë muslimone dhe ndërtimit të kulteve fetare këtë rast xhamive dhe të ndërtojnë në vende ku ato shihen, ku ato janë të oferta, ofer shkollave, kështu me radhë, dhe pas taj ka vazhduhe Ivan Riqi e shumë të tjerë të cilët e kanë vazhdu njëtën, njëtë ka vepru edhe Miloševiqi, njëtë po vepronë sa dhe Vučići, për mes trajektorës Rusi,
shtetet arabe, Turqi dhe Serbi. Dhe tani është ky bësht i cili po ndikon dhe po na shkakton probleme të mëdha duke na shpenzuar energji për ujtjen e identitetit tonë, të cilin po na atakojnë. Po na rrezikojnë. Ka ajo çka është që unë duhet të them këtu, të vazhdoj, është se shteti i Kosovës është një shtet i ri, i cili nuk ka arritur ende të ndërtohet në fushën e tillë që të jetë i pavarur nga feja. Po. Po edhe pse është sankcionuar me kushtetutë çështja e tillë, megjithatë ndikimet janë në fusha të ndryshme nga feja tek politika. Dhe e keqja është se shumë politikanë dhe shumë subjekte politike përpiqen përmes fesë të fitojnë votën, të fitojnë besimin dhe të zgjedhin apo të rizgjedhin në fusha të ndryshme të pushtetit. Dhe natyrisht kur të kërkojsh votën ti në fushën e tillë për shembull, tek njerëzit e tillë apo predikues të tillë të feve, pavarësisht çfarë feje është, duhet të dish se ti bën edhe lëshime. Në anën tjetër kemi edhe gjendjen e rëndë ekonomike, shoqërore dhe sociale. Po, shumë janë kthyer për arsye ekonomike pra. Dhe natyrisht këtë situatë ka kuptuar faktori jashtëm ata të cilët kanë interesa të ndryshme. Është luajtur kështu me fenë, pikërisht për hir të së vërtetës. Dhe e kanë thoshte feja është opium për njerëzit dhe nuk e thoshte kot, pra i referoi pikërisht radikalizmit, le të themi. Dhe kanë futur shumë mjet të financiare nëpërmes këtyre kanaleve të ndryshme fetare, të gjitha feve, se kom fjallin për një, tjetër, po. Në mënyrë që ti morri njerëz me veti, të largojnë nga qenja kombëtare shqiptare, dhe të na kthejnë në një pozitë të tillë që edhe ushtrinë shqiptare të Kosovës, që unë jam themelues i ushtrinë shqiptare të Kosovës, të thojnë që ka pas karakter fetar, do që ne jemi ka pas karakter nacional. Nacional, pa diskutim. Qëllimi ka qenë lirimi, apo shpëtimi i popullit shqiptar nga ana e pushtuesve serbëmojnë, dhe zot tjetër. Kjo është ajo e keqja e kësaj çështje. Ndërsa te mekanizmat që mendojnë ta që unë i kom vrejt për të realizuar këto pikë synime, është shkolla, janë qerdhët, janë familjet, janë mekanizmat e ndryshëm që në hapat e parë të jetës së fëmijës për të edukuar në frymën kombëtare shqiptare. Po familja, jo po familjen e keni menduar se dhe familja ndikon shumë tek. Pikërisht. Jo në, me ardhet ajo që pastaj që është ta profesori të falet aty, apo të bëhet ajo, apo të bëhet ajo, gjë që jonë çështje shumë negative dhe me njëherë vjen deri te implikimi i saj në çështjen tonë politike dhe shtetërore. Në këtë rast kisha mështu dhe një problem nivel kombëtar që kemë, që nataliteti ka ra dukshëm, një populat... Linçmëria, toni linçmëria, po. Që ne kemi qënë shumë vitale, më si vital më vitalit në Europë. Më vital në Europë, dhe tani jemi në një krizë jashtëzakonisht e madhe, dhe kleri fetari cili me për të gjitha libra të qofshin të krishtera, të qofshin muslimonet, të qofshin e jo në Shqiptaria, që është jo Shqiptaria, endalojnë kontracepcionin dhe endalojnë gjdo abort në rastet kur ato edënojnë abortin. Vetëm në rastet kur është për çështje. Vetëm në Amerikë është folur për abortin, edhe në Amerikë është çështje e ditës aborti, ëh? Kur është indikacion shëndetësor të bëhet, përndryshe duhet të bëhet planifikimi, por ne me platformën tonë kombëtare e kemi paraqitur që një familje shqiptare minimumi duhet të ketë për të mund ta ruajtë numrin e popullsisë që kemi, spoku 4 fëmijë. I propozoni po. Po, dhe është e drejtë e familjes me vendos, por ne ju sugjerojmë që për të arrit numrin e popullsisë, dhe këtë nuk për bën tash është dyshimi. Pse kleri fetar i asnjërit konfesion nuk për bën këta? Për arsye se shteti i ka mekanizmat e vetë të cilë duhet të bëjmë planifikimin e familjes, dhe ne përmes planifikimit të familjes të gjenë mekanizmat e investimeve, në familje, që familja pasaj... Që të kenë mundësit të bëjnë pra 4 fëmijë, sepse ndoshta situata ekonomike nuk i lejon. Kuriozitetin tuaj, në Kosovë ju jepen 50 euro kush do ta adaptoj një çan në rrugë. Kurse kush do ta adaptoj një fëmijë? 10 euro i ka shtesa finore, 10 euro. Për një fëmijë 10 euro i ka. Ndërsa për një sen që merr në Prishtinë ka nga komuna 50 euro. 50 euro. Ja çfarë politike sociale u dhëhet për çështjet kombëtare në shtetin tonë. Nëse më lënë në përsëri do të futem në atë në mekanizmat të cilët këta mendojnë dhe unë mendoj vetë aty jam, është që dy mekanizma janë kryesorë të se duhet. Thash në fillim duke filluar nga familja, nga ditët e para të ecjes së fëmijës, nga çerdhet dhe ndryshme nga gjithë procesi arsimimit pra. Arsimimit të tutje,
Dhe në anën tjetër duke filluar nga shteti. Shteti është ai ku duhet këta të bëjmë presion tek shteti. Shteti duhet të ruaj laicitetin e vet. Dhe të luftoj sa të mundet mekanizmat e dëmshëm sepse janë vepra penale. Po. Në qoftë se shteti me mekanizmat e vet që i ka për të ruajtur shtetin, sikur prokuria, sikur policia, e tutje, nuk i ndjek elementet e tij, që thot ky është qenë për Skënderbeu. A ka për shembull një parti politike në Kosovë që le të themi mund t'ia marrë në konsiderat këtë platformë shumë të mirë pra për të ruajtur traditën kulturën shqiptare? Me qenë këtë stadi, ka interes, le të themi? Me qenë këtë stadi jemi në fillimet e krimit tonë, ata sigurisht nuk, por ne do të masavizohemi shumë shpejt, për kuriozitetin tuaj, ne jemi shtrirë gjithandej nëpër Kosovë, në shumicën e qyteteve të Kosovës, i kemi themelu degë tona, i kemi të gatshme dy degë me i bo këtu në Shqipëri, sepse për neve nuk ka kufi të aktivitetet tonë. Po, më thatë, ku do ku ka shqiptarë në gjithë teritorin e kombit shqiptarë? Kemi individ të cilët vinë nga qamaria, të cilët janë të gatshëm të themelojnë degën, gjithashtu kemi edhe në Macedoni, kemi kontakte edhe me rafinoltën e peshterit, gjithësisht tregu të ri, kështu që ne do të shtrim aktivitetin tonë gjithandej, dhe përmes kultivimit të dokeve, zakoneve dhe traditave tona, ta forcojmë identitetin tonë kombëtar dhe ta kthejmë në bazat reale vlerat tona kombëtare, religjioze e kështu me radhë. Ju thoni në fund të kësaj platforme që do të ketë dritë botimi dhe në Shqipëri kjo platformë, do ta sillni dhe në Shqipëri për ta blerë si botim, le të themim? Këtë platformë ne e kemi sjell tani, kanë struktura shtetërore. Pra, leduesi shqiptar mund ta marri dhe ta lexoj. Në fund toni, jemi shumë të vetëdijshëm që gjithçka në botë ndryshon, andaj dhe nevojat, obligimet dhe përgjegjësitë tona do të ndryshojnë në përputhje me rrethanat në botë. Në këtë sens kombi ynë do të përshtatet rrethanave globale në tokë. Për këtë arsye lejon mundësinë ndërhyrjes në këtë platformë me qëllim të ndryshimit dhe përplotësimit të saj në rrethana të ndryshuara. Ndërhyrja mund të bëhet vetëm me lejen e Komisionit të Posaçëm për ndërhyrje në këtë platformë, pasi që këtë ta ketë harmonizuar trupi këshilldhënës. Që do të thotë që? Që do të thotë që këtu, edhe pse jam unë autori i cili e kam hartu, megjithatë e kam hartu dhe e kam përfundu në sajtë të një grupi këshilldhënës, të cilët më kanë ndihmuar në hartimin e saj, dhe pastaj tani e kemi komisionin i cili është i autorizuar për pranimin e propozimeve për plotësim ndryshim, dhe pasi ti ketë analizuar dhe të japin mendimet e tyre, atëherë normalisht duhet të aprovoj trupi këshilldhënës për të mujtë me bon ndryshime. Për ndryshe, ne konsiderojmë që kjo nuk është më e mira, nuk është e përkryra. Por mund të përshtatet edhe me ndryshime. Por mund të përshtatet dhe normalisht që e kemi caktuar një periudhë 5 vjeçare. Pas çdo 5 vitesh mund të bëjmë ndërhyrje në të, pasi ti kemi grumbulluar vërejtjet dhe sugjerimet që vinë nga të tjere. Dhe ju thoni, një zot, një bot, një jet, një komb, një shtet, një gjuh, një kultur, një him dhe një flamur. Ky është slogani ju për të cilin i ftojmë të gjithë shqiptarët, sepse vetëm nishi është numër që në matematikë dhe në natyrë i qënë gjërat për para, dyshi me njëherë dhe gjërat, dhe dyshi nuk bën asgjë. Dhe në momentin që u bën dy bato dhe hes në kryengritjen e lirëve, dështoj kryengritja e lirëve, për ndryshe sot do të kishin tjetër fatë për të ishte një bato. Kështu që të dashur shikues, platforma kombëtare për shqiptarët është hartuar, le të themi, nga organizata Shqiptaria, me në krye Njazi Gashin, profesorin e nderuar, i cili foli pak për këtë platformë, për identitetin e kombit shqiptar që shkaq shumë rëndësishëm, sidomos në një botë të trazuar dhe në një rajon të trazuar ku ndikimet nuk janë vetëm nga fuqitë e mëdha, të dashur miq, por janë edhe nga radikalizmi fetar, mbrapa të cilit fshihen synimet e shteteve, sigurisht, e shteteve më të fuqishme se Shqipëria. Megjithatë, interesante është për t'u lexuar dhe për t'u kuptuar drejt. Përtej besimit, ne jemi shqiptar, thot profesori, dhe duhet ta ruajmë kulturën dhe gjenezën tonë ashtu siç e kanë bërë të parët tanë. Kështu që profesorët, falenderoj, ku ju gjejnë të gjithë shqiptarët? Keni dhe rrjete sociale, besoj jeni përshtatur me kemi rrjete sociale, kemi zyrat në Prishtinë,
kemi, vini edhe në Shqipëri, thot? Po vimi edhe në Prishtinë, bilej kemi, kemi një grup mjaft aktiv këtu në Prishtinë. Në Tiranë e ki fjallë. Po më nejë në Tiranë, më ka bo Shqipëni krejt. Mirë, nuk keni faj. Pas platformës, është e drejt ta mendoni kështu. Dhe jenë personalitet me vlerat e larta, kombëtore, morale dhe intelektuale, të cilët i përshëndes në krytët të cilëve është Dashamir Uruqi, është Astrid Memija, është pra profesor të ndëruar shqiptar, profesor të ndëruar, të cilët janë pjesë, është File Mashqeqa, e kështu me radhë kemi personalitetet të cilët po akademik le të them. Akademik të cilët njerëz të mençur. Ne vlerësojmë sepse kanë thirrje akademike dhe kanë vlera morale, intelektuale, edhe njerëzore, morale, nacionale. Kështu që shpresoj të kemi shërbyer edhe ne si një dritare, si një dritë pra për të mirën e kombit, për të mirën e traditës, kulturës, gjuhës, gjithçka që të parë tan na i kanë dhënë e që na kanë ndritur historinë, na mbetet detyrë që ta ndrisim edhe neve. Absolutisht. Faleminderit profesor. Do të kalojmë